E mërkura e kësaj jave ka qenë dhe shumë fat për disa lojtarë të kombëtarës shqiptare të futbollit, të cilët kanë bërë paraqitje mjaft të mira në kampionate të ndryshme europiane, por edhe më gjerë, por gjithashtu kanë realizuar edhe gola. Në mënyrë të veçantë kanë shkëlqyer futbollistët shqiptarë që luajnë në Ukrainë, teksa Bakaj dhe Januzi ishin heroj të fitoreve të skuadrave të tyre në javën e 29 të kampionatit Ukrainas. Kështu fantazisti i kombëtarës shqiptare Elis Bakaj ka shënuar një dy golësh në fitoren 1-3 të arritur në transfer nga ekipi i tij Çernomorec kundër Aleksandrias. Vendasit madje kishin kaluar të parë avantazh në minutën e 7, por ishte Elis Bakaj i cili barazoi shifrat në minutën e 11 për Çernomorec. Në minutën e 38 miq kaluan avantazh me anë të Velozos, ndërsa Elis Bakaj shënoi edhe golin e dytë të sigurisë për skuadrën e tij Çernomorec në minutën e 58. Ky ishte goli i katërt në Ukrainë për Bakajin, që kur largua para 3 muajsh nga Dinamo Bukureshtit. Ndërkohë sulmuesi Ahmed Januzi ka shënuar një nga dy golat e ekipit të tij Vorskla Poltava, e cila fitoi 0-2 në transfer kundër Tavrias. Lojtari kombëtarës shqiptare hapi serinë e golave për ekipin e tij në minutën e 39, duke realizuar vërtet një gol shumë të bukur. Me këtë fitore Vorskla Poltavës vazhdon të jetë qetë në mesin e renditjes në vendin e 8 në kampionatin Ukrainas. Më në fund zhbllokohet edhe sulmuesi tjetër i kombëtarës shqiptare Amdi Sali, i cili realizoi golin e parë me panelen e skuadrës së tij të re, DC United në SBA. Bomberi Shkodran shënoi në golin e tretë të ekipit të tij në minutën e 88, ndërkohë që DC United u mund 3-5 nga San Jose. Sali në fakt nuk po kalon një moment të mirë me këtë ekip, ku ka luajtur vetëm 400 minuta në kampionat, dhe goli mund të shërbejë për mirë për sulmuesin e kombëtarës shqiptare. Ndryshe ndodh me Besart Berishën, i cili pasi mbylli një sezon fantastik në Australi, ku u shpall kampion me Brisbane dhe golshënuesi më i mirë i kampionatit, ka shënuar edhe në Champions League-n e Aziatike në humbjen 4-2 që Brisbane Roar posoi në Japoni kundër Tokios. Berisha kaloi në avantazh 0-1 skuadrën e tij që në minutën e 4, kur goditja e tij e parë me kokë përfundoi në shtyllë, por topi i kthyer sërish në lojë u përsoll në rrjet nga vet Besart Berisha. Brisbane Roar pas kësaj humbje është eliminuar nga Liga e Kampionëve e Azisë.